Përshëndetje shqipe, ne kemi me lutë këtë lojë me makina dhe jemi në makinën që i kemi dhe i kemi 8842 monedha. Dhe ja fillojmë. Ne kemi me lutë edhe loja të tjera, kemi me lutë ala, por nuk i kemi të hapur dhe shifni tu kalu, i qelim edhe rrugë të tjera. Ja fillojmë me këtë. Ja fillojmë. Kjo lojë është shumë e mirë dhe ne nuk duhet të bëjmë ndeshje. Ja fillojmë. Çdo makinë që e kalojmë fitojmë para, monedha. Dhe shihni makinat, ne duhet t'i kalojmë dhe fitojmë para. Si e shihni? E shihni jo? Ikem shpejt. Qështut dhe hupëm. Do ta provojmë edhe një herë. Nga dal, nga dal, dhe do të fitojmë monedha ma shumë. Ja fillojmë. E nalim pak shpejtësinë, se nuk duhet të bëjmë ndeshje. Ecim, ecim. Por hupëm dhe like dhe nëse doni mi u qitë video të tjera, bëni like, subscribe.